Ujësjellës kanalizime Durrës njofton se është duke kryer një sër investimesh për të përmirësuar rarin e furnizimit me ujë të pishëm, si në sasi, ashtu edhe në cilësi. Menaxhimi i suksesshëm nga njëra anë dhe çfarë është më rëndësishme janë ndërgjegjësimi i qytetarëve për të mos shpërdoruar dhe mos abuzuar me përdorimin e ujit të pishëm, janë dy nga drejtimet kryesore ku po punohet. Gjatë këtij viti, kjo ndërmarrje ka përmirësuar ndjeshëm treguesit tekniko-financiar. Për këtë arsye, Qeveria Shqiptare së bashku me Bashkinë Durrës ka shtuar fondet për qytetin bregdetar, duke mundësuar realizimin e disa projekteve në këtë sektor. Po investohet në zona të ndryshme të qytetit të vjetër, por duke i kushtuar një kujdes të veçantë edhe investimeve të mëdha në njësitë administrative, Sukth, Ishëm, Manc, Katund i Ri dhe Rashbull. Aktualisht, sapo ka përfunduar projekti për përmirësimin e furnizimit me ujë të pishëm në 5 lagje, numër 1, 4, 5, 8 dhe 18, në të cilat është ndërhyrë përshtrimin e rrjetit kryesor të furnizimit, si dhe të sekondar dhe terciar. Konkretisht, një zonë e lagjes numër 8 po furnizohet me ujë 24 orë pa ndërprerje dhe UKD synon të realizoj shumë shpejt të njëjtën gjë edhe për pjesën tjetër të qytetit, si dhe zonën e fshatrave. 5 zonat të mësipërme kanë të përbashkët: amortizimin e rrjetit ekzistues të ndërtuar para viteve 90 dhe përrjedhoi humbje të shumta në rrjet dhe cilësi jo të mirë të ujit. Rritjen e nevojës për ujë pas viteve 90 me përdorimin e pajisjeve elektroshtëpiake. Rritjen e popullsisë për shkak të migrimit të brendshëm, si dhe ndërhyrjet e palishme ndër vite në rrjetin e furnizimit me ujë të pishëm. Investimi parashikon të shtrimin e 3500 metër linear rrjet, si dhe ndërtimin e 20 kasetave për instalimin e aparateve matës. Sipas llogaritjeve të kryera nga grupi i verifikimit, nga ky investim përfitojnë rreth 2000 banor. Në disa zona është arritur furnizimi me ujë të pishëm prej 24 orësh pa ndërprerje.